Shtera e parë kur në prag të përvjetorit të sulmit të mbi jasharët, kullat kanë brenda punëtorë, të cilët janë angazhuar që ajo të jetë rezistueshme. Ndërkohë që Ministria e Kulturës është zotuar se brenda e këtij viti do të zbatoj masterplanin për komplekset. Ky kompleks memorial me të cilin identifikohet Kosova ka nevoj edhe të restaurohet dhe të ruhet për brezat e ardhshëm nga ku do të tregohet historia jone lavdeshme. Për këtë qëllim, Ministria e Kulturës ka filluar restaurimin e mureve të shtëpisë së këtij kompleksi, fillimisht në shtëpinë muze të Sala dhe Hamit Jashari, që do të kushtojë 47.000 euro. Atje do të punohet kryesisht me disa konstruksione të çelikut që do të shtangohen shtëpitë, do të brenda hapësirave me qëllim që ato të mos kolapsojnë dhe ato struktura kanë filluar të punohen në punishtet e kontraktorit që ka marrë punimet. Gjithashtu, është duke u bërë edhe hartimi i masterplanit për restaurimin dhe konservimin e përgjithshëm të kompleksit që përfshin mbi 450 hektar. E masterplani është duke u bërë gati që të shpallet si konkurs ndërkombëtar, por paraprakisht ne si institucione vendore, edhe shoqëria civile, edhe shoqatat e dalura nga lufta, sigurisht do të kontribuojnë në hartimin e detyrës projektuese. Kompleksi Memorial Adem Jashari, përveç vlerave historike, traditës dhe trashëgimisë së luftës, është imbrojtur edhe në listën e përhershme të trashëgimisë kulturore. Përderisa Kuvendi miratoi edhe ligjin për shpallin e kompleksit përkujtimor Adem Jashari, zonë me interes të veçantë në